Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmitim të drejtë për drejtë këtu në MCN Live në emisionin Fact Check, ku do të trajtojmë aktualitetin e javës, por e fakte dokumentat, cilat paktën deri më tani nuk janë bërë publike. Do të ndajmë emisionin në dy bloqe në fakt, kur do të flasim për sulmet që politika i bën prokurisë posaçme në pak javë, spak bën 4 vjetorin e tij. Gjithçka ka ndryshuar pas dosjes dhe hetimit për ish kryeministrin Salih Berisha. Takim i drejtuesve të SPAK për prokurorëve të dosjeve të nxehta në Departamentin e Shtetit, po ashtu edhe atë të drejtësisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, e nga ana tjetër, dhe me simbolin të paktën e përplasjeve, por e vetos për të zgjedhur në krye të SPAK zotin Altin Dumani, zonjën Yuri Kim, e cila sot është në Departamentin e Shtetit për punët e Europës dhe Eurazisë. Nga ana tjetër, katër ministra dhe ish kryebashkiake, po ashtu kryebashkiak janë në sidën e SPAK. Dosjet e tyre pritet që nga java që vjen të marrin një përgjigje. Mes tyre, dosja hetimore ndaj ish ministrit të shëndetësisë zotit Ilir Beqa, ndaj ish ministres së mbrojtjes zonjës Olta Gjaçka, po ashtu ish ministres së bujqësisë zonjës Frida Krifca, e nga ana tjetër edhe një deklarim që Shkëlqim Cani, ish ministri i ekonomisë, ka bërë në SPAK. Lista kryebashkiakëve është e gjatë, po ashtu edhe atyre të cilët do duhet të përballen. Për këto e shumë të tjera dhe doja të prezentoja të ftuarin e emisionit Fact Check për këtë të shtunë, kolegun tim, zotin Elvis Myrtaj. Zotin Myrtaj, mirë se erdhe dhe u bërë pjesë Fact Check për herë të dytë dhe për të thënë atë që po diskutonim pak çase për para se të nisim, të vërtetat të cilat janë thënë në i formë, por ende jo zyrtarisht për publikun. Do doja të nisja emisionin me insertin e SBA, krap prokurisë posaçme kundër krimit e korrupsionit. Le ta ndjekim. Në më pak se 50 ditë, prokuria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të lërë pas vitin e 4 të ndezjes së motorëve, me publikun i cili vazhdon të jetë skeptik tek SPAK dhe ka pritshmëri të larta për të goditur së pari zyrtare politikan të korruptuar, drejtuesit e këtij institucioni dhe hetuesit e dosjeve të nxehta prej një jave ndodhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partnerit të Shqipërisë, aty ku SPAK sot është institucioni më i vlerësuar, edhe pse zyrtarisht të gjitha takimet e nivelit të lartë që prokurorët e SPAK kanë patur janë shoqëruar me mbështetjen publike që ka ky institucion. Vetë amerikanët kanë kërkuar nga prokurorët të bëjnë atë që publiku pret. Ndoshta koincidencë apo koordinim me spalëve, vizita e hetuesve të SPAK në Departamentin e Drejtësisë të Shtetit dhe zyrat e FBI vjen pak ditë pasi ky institucion vuri në hetim politikanin më të rëndësishëm në Shqipërinë postkomuniste, zotin Salih Berisha. Edi Rama urdhëroi skapin e partisë. Pjesa e këtij delegacioni janë kreu i SPAK, zoti Dumani, i cili është drejtuesi i hetimeve, për ish numrin 2 të qeverisë, Arben Ahmetaj, ish drejtuesi Arben Kraja, i cili me Klodian Braho janë prokurorët e dosjeve Gërdeci dhe inceneratorve, Dritan Prenqi, prokurori inceneratorve, Enkeleida Milonaj, prokurori e dosjes së klubit Partizani, Vladimir Mara për krimin organizuar, Dorina Bejko, prokurore tek dosja ndaj Fredi Belerit. SPAK aktualisht ka një bilanc me një ish kryeministër në hetim, një zëvendës kryeministër në hetim dhe në arati, dy ministra të vënë përballë drejtësisë, katër ministra në hetim, me tre kryebashkiak të arrestuar e të pandehur në detyrë, me katër ish kryebashkiak të arrestuar dhe me dhjetra zyrtar të lartë të administratës në gjykime të dënuar. Zotë Myrta, ne kemi ndjekur bashkë procesin të paktën të masës sigurisë e vlerësimit të saj ndaj ish-kryeministrit Berisha. Ai ka refuzuar të jetë vetë i pranishëm, ka qenë një proces maraton për të vlerësuar një masë sigurie. Gjykatës ju ka dashur plot një javë, po ashtu edhe SPAK-ut. Ndërsa fill pas këtij hetimi, ndoshta një koincidencë, një kronologji, por gjithçka duket thuajse e koordinuar, drejtuesit e SPAK, prokurorët e SPAK, të cilët do duhet të ishin seancë për ta ndjekur, se mund të kishte zgjatur 9 ditë, mund të kishte zgjatur 10 ditë, mund të kishte zgjatur vetëm 24 orë siç është normalisht, marrin avionin dhe shkojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, të ftuar nga Departamenti i Shtetit e Departamenti i Drejtësisë. Si e lexoni ju gjithçka po ndodh po edhe këtë vizitë? Arsen,
Për sa i përket tani si me masën e sigurisë ndaj Zotit Berisha, ne edhe kemi hedhë batuta me njëri tjetrin aty ku e kemi ndjek këtë masë, ku kemi qenë ne gazetarët me detyrim paraqitje, jo Zotit Berisha, apo edhe batutat e tjera. Javë me orë gjatë. Edhe batutat e tjera që kjo masë sigurie do ta kishte zili dhe vet regjizori i telenovelës 100 vitrinat. Pasi ashu kaloi kjo masë, deri sa u dhanë në fund. Ndërkohë, përsa i përket takimit të prokurorëve, është pothuaj se gjysma e prokurorisë së posaçme atje, gjithë drejtuesit e sektoreve, pra përveç Zotit Dumani janë dhe gjithë drejtuesit e sektoreve që janë në takim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ambasada Amerikane gjithmonë ka mbështetur prokurorinë e posaçme, ku zonja Kim, pra ish ambasadorja, ka bërë takimet një pas njëshme, si me Zotin Kraja, ashtu dhe Zotin Dumani. Ndërkohë, përsa i përket kësaj takimit, pra pas masës së sigurisë ndaj Zotit Berisha, unë e lexoj si një mbështetje akoma më të madhe ndaj prokurorisë së posaçme, që ky institucion duhet vazhdoj pasi tashmë kemi, ju i kishit listuar gjithë kryebashkiakët, gjithë deputetët, gjithë personat e vënë në hektim, pra zyrtarët të lartë, ish zyrtarët e lartë, apo dhe personat tjerë të krimit organizuar që janë në hektim nga prokuroria e posaçme. Por ajo që ka duhet të them është fakti që unë e lexoj këtë si një mbështetje, pasi ka ende dosje tjera që janë në hektim nga ana e prokurorisë e posaçme. Ka ende personazhe tjerë, ish politikanë apo politikanë, të cilët janë në hetim nga prokuroria e posaçme. Dhe përsa i përket masës ndaj Zotit Berisha, unë e shoh si një ogur i mirë për prokurorinë e posaçme, pasi kjo tregon që tashmë nuk do të ketë më persona që mund t'i shpëtojnë drejtësisë apo të pandëshkuar. Për këtë dohet pyesja, ish kryeministri Berisha një politikan i rëndësishëm, për ishtë vërtetës sa i ka qënë edhe më parë në prokurori, të paktën për balë gjukatës dhe i më tani jo, përveç proceseve që a i ka me ishë Benjaminin ose të përzjedhër e ti për drejtuar për tin demokratike, Zotin Basha, sot janë në dyret e gjukatës kujti ta konë vula. Êshtë kjo dosje më rëndësishme që s'pa ka nduar? Për mendimin tim jo, nuk është kjo dosje më rëndësishme. Ka ende dosje tjera të cilat do të ketë zhvillime dhe do të trondisin politikën, themun, apo dhe do të bëjnë që pandueshkëshmëria mos ekzistoj më si nocion. Pra, politikanët do të kenë frikë tashmë e tutje. Pasi, kjo dosja, përsa i përket privatizimit të kompleksit sportiv, Klubit Partizani, ka qenë një dosje që ka pas kalzimet që prej vitit 2020, ka qenë në nënhetim, dhe për mendimin tim nuk është kjo dosja më e rëndësishme e prokurorisë së posaçme. Pavarësisht se kemi një personazh i cili prej 30 viteve ka qenë... Sot është politikani aktiv më e rëndësishëm e më me diktëri. Përpos, kësaj ka qenë dhe është mbetet jetë politikani më e rëndësishëm një histori. Por unë mendoj që do të kemi dosjet tjera të cilat shumë shpet dhe harrojnë dosjet në privatizimit kompleksit Partizanin. Ndërsa përsa i përket kësaj çështje, unë doja të shtoja diçka në lidhje me prokurorinë e posaçme, të shohim, kemi pas nesër, ditë në datë 6, ku Zoti Berisha duhet paraqitet përpara oficerët policisë gjyqësore, pra është masa e detyrimit për paraqitje, dhe të shohim se çdo të ndodha ditë, pra jemi gjithë. A do të paraqitet apo jo? Kjo mbetet për t'u parë, sepse nuk mund të parashikojmë nëse do të paraqitet apo jo, por në qofë se do mendimin tim dhe nga jo çfarë kemi parë gjatë këtyre, pra gjatë seancave për caktimin e masave, sigurisht unë mendoj që nuk do të paraqitet, po a do të rëndoj SPAK apo jo pozitën e ti, kjo mbetet për t'u parë, pra dhe kjo është ajo sfida e SPAK në qofë se nuk paraqitet, sepse unë e kam thënë gjithmonë, Arsen, dhe në bisedat që kemi pas, por edhe publikisht e kam thënë, kemi pas rastin e kryebashkiakut të Fusharsit, aty të kajo çështje ka pas dhe një mas detyrim paraqitje për një punojës bashkisë Fusharsit, ku ky person, pra i vënë në akuzë, nuk u paraqit.
Pra, ishte tipik rasti i Zotit Berisha. Dhe me njëherë, prokuroria e posaçme reagoi duke caktuar masën e arrestit me burg. Pra, një ndryshoi masën e sigurisë. Ndryshoi masën e sigurisë. Tashmë, nëse do të kemi ndryshim masa, apo jo, kjo ngelet... Në fakt, për ndryshuar masën e sigurisë e për caktuar një masë tjetër, për së pakus, prokurorisë posaçme duhet kërkoj autorizimin e parlamentit. Do doja mendime e gjithë të kalojmë tek një foto në Bledoolle në transmitim, bëhet fjalë për listën e ministrave të cilët aktualisht janë në hetim nga prokuroria e posaçme, për të bërë një koment me kolegun Myrte, bëhet fjalë për foton ku janë Frida Krisa, Olta Gjaçka, Ilir Beqa dhe Shkëlqim Cani. Dy zonja e dy zotri në hetim nga prokuroria e posaçme. Ka një listë prokurorësh, nuk janë gjithë në fakt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po janë një pjesë ku prej tyre ka që lidhen edhe me këto dosje, por edhe jo. Të paktën vetëm një prej prokurorëve, prokurori Klodian Brau, që kanë hetim dosjen për ish-ministrin e bujqësisë zonjën Frida Krisa, ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mungon po ashtu prokurori që heton ish-presidentin, zotin Ilir Meta, apo njohur ndryshe si çështje e lobimi. Ka ke kjo përzgjedhje e prokurorëve një mesazh apo është thjesht rutinë pasi pjesa tjetër është trajnuar apo ka patur takimet më parshme dhe këta që kanë shkuar këtë herë, ka një mesazh qoftë për vetë spakun për treguar brenda tyre që bilancet bëjnë tecësh përpara, po kërkohet guxim për të hetuar? Arsen, unë mendoj që ka mesazh. Ka mesazh sepse pra po e marr aty janë vetëm prokurorët që hetojnë zyrtarët apo i zyrtarët e lartë. Pra gjithë prokurorët e krimit organizuar janë në Shqipëri. Dhe ne dim shumë mirë që mos i përmendin emrat kush janë prokurorët. Pra gjithë prokurorët që hetojnë korrupsionin e niveleve të larta janë gjithë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke filluar që nga Zoti Brau që përmendet i Zoti Kraja, që është gjithashtu prokuror në çështjen Berisha, zonja Milonaj, Zoti Prenqi, cili heton incineratorin e Tiranës, pra gjithë prokurorët cilët hetojnë zyrtarët dhe ish zyrtarët e lartë janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, dhe unë e lexoj si një mesazh duke i dhënë atyre kurajo që të vijojnë me këto ritëm, pasi pra, në duhet të ketë në fokus zyrtarët e lartë. Jo, nuk po them këtë duhet ketë në fokus e zyrtarët e lartë, pasi dhe krimi organizuar ka qenë në fokusin e SPAK, janë goditur disa grupe kriminale së fundi, por unë them që duhet i japin zemër, mund të themi, këtyre prokurorve, që të hetojnë pra dhe mos të ngecin në jetimet e tyre. Pasi dhe në dosjet, që ti, pra dhe në ish-ministrat apo ish-ministrat që ti publikove tani, kemi Zotin Beqaj për cilin kemi pavarësisht se ish-varësi dhe biznesmeni i ti për çështjen e sterilizimit janë marrë të pandehur nga ana e prokurorisë. Ka dhe vendim gjykate. Ja, fetimet vijojnë dhe për Zotin Beqaj, ku gjyqtari Erjon Bami i ka këshilluar dhe i ka rekomanduar SPAK, ka urdhëruar hetim për të dhe hetim pasuror. Kështu që vijojnë hetimet. Për zonjën Gjaçka kemi çështjen e portit e pronave në Sarand. Gjithashtu kemi dhe një hetim tjetër për sa i përket familjes Gjaçka, më konkretisht bashkëshortit saj, ku është duke u hetuar për një pronë tjetër në zonën e Dërmiut. Më parë u sekuestrua dhe pra është në hetim dhe lidhur me këtë pronë dhe kryebashkiaku i Himarës. Kemi listën, janë pothuajse të gjithë, Arsen, janë pothuajse të gjithë kryebashkiakët apo kryetarët e bashkive në vend janë në hetim nga SPAK. Të hënën presim Zotin Suli. Rakip Suli, cili do të paraqitet kryebashkiaku i Kamzës. Kryebashkiaku i Rogozhinës u mor zyrtarisht. Koincidenca apo jo, por ditën e hënë duhet që kryebashkiaku i Kamzës, zoti Rakip Suli, së bashku me ish-kryeministin Berisha të paraqitet në prokurorinë e posaçme. Unë do doja të ndaleshim tek mesazhi i parë dhënë në faqen e ambasadës së Bashkuara të Amerikës apo nga departamenti i shtetit. Në këtë mesazh thuhet, do doja me ndihmën e regjistës ta kishim edhe në transmetim citimin. Ekipi OPDAP nga ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës vazhdoi vizitën në Washington së bashku me zyrtar të SPAK. Shefi i SPAK, zoti Altin Dumani, u takua me shefin e njësisë së integritetit publik të Departamentit të Drejtësisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, përgjegjës për ndjekjen penale
të personave dhe të rasteve të korupcionit publik. Pra, korupcion publik quhet korupcion me postin e një zyrtari, siç mund të ketë edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, se nuk është vetëm Shqipëria që ka korupcion. Zyrtarët e SPAK-u takuan me ekipet e tjera të Departamentit të Drejtësisë dhe gjithashtu vizituan ambientet e godinës kryesore të drejtësisë. Grupi do të vazhdojë turin studimor në Washington, thot ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ndërsa nga ana tjetër, citimi i dytë është ai çka është edhe me mesazhin, nëse mund themi të koduar ose drejt për drejt, i përket vizitës po zyrtarëve të SPAK, të cilët në shoqërinë e ekipit Top Dat kanë zhvilluar takime në Washington. Kreu i SPAK zoti Altin Dumani pati takime me Biron Federale të Hetimit, me seksionin e rikthimit të asedeve të përfituara nga krimi organizuar apo pastrimi parave, pra asedet e konfiskuara apo sekuestruara të cilat janë këtu. Kujtojmë këtu që prej pak javësh kjo agjenci është edhe padrejtues në Shqipëri, pritet që të zgjidhet emri i ri. Nga ana tjetër, me ndihmën e sekretarit të shtetit Todd Robinson, ndihmën e sekretarit të shtetit për çështje europiane e euroaziatike James O'Brien dhe zëvënds ndihmës sekretaren kryesore për çështjet europiane dhe euroaziatike Yuri Kim. Si e shikoni takimin me Yuri Kim? Takimi pra, u largua Yuri Kim nga këtu, ne kemi ndjekur bashkarisht Yuri Kim. Nuk dihet si do të kishte dalë rezultati për zgjedhjen e Altin Dumanit, nëse Yuri Kim nuk do të kishte ardhur mes procesit sërish në Këshillin e Lartë të Prokurisë, po ja erdhi dhe edhe pse pa fjalë vendosi veton dhe gjithë e dim rezultatin, u zgjodh Altin Dumani. Si e shikoni këtë takim? Dhe pa fjalë ajo ishte decizive në atë garë, pra ishte decizive. Prania e saj vendosi se kush do zgjidhej, pasi ne e pra kishte në atë kohë pra për zgjedhjen e kreut SPAK kishte disa tentativa dhe mund ta themi dhe për manipulim të votave, ha. Imagjino proces manipuluar në prokurisë posaçme, po ju si lexoni me ndërsa për sa i përket takimeve unë ndihmë regjis nuk e dinë se mund ta kemi atë foton e takimit me Yuri Kim qoftë edhe në Ledoll. Zonja Yuri Kim ka qenë një mbështetëse e reformës në drejtësi, ka qenë një mbështetëse e prokurorisë së posaçme, ajo ka qenë do më thënë, me ngritjen e SPAK, po ta kujtoj Marsen, kur drejtohi nga Zoti Kraja, ka qenë po thuaj se dy herë apo tre herë në muaj aty, duke bërë takime, si me Zotin Arben Kraja, si me drejtoreshën e byros kombëtare, të hetimin zonjën Hanja, pra, për gjatë gjithë kohës, ajo ka qenë aty. Ndërkohë që përsa i një vit më parë, kur përbëshin dhe zgjedhjet, përsa i përket drejtuesit të SPAK, ajo nuk e tha emrin, por ambasada amerikane në atë kohë ka qenë një partizane për zgjedhjen e Altin Dumanit në drejtimin e SPAK. Pavarësisht ato nuk than asnjëherë emra, ata kanë dalë në deklarata publike në atë kohë, madje dhe zoj, prandaj e thash, përsa i përket manipulimit, se po ta rikujtoj që Yuri Kim u largua me një përplasje me politikën nga Tirana, dhe sot është kjo po e njëta politike cila anatemon SPAK, por po ta rikujtoj Marsen ka bërë dhe një status në atë kohë, politika lart duart nga SPAK, në qoftë se e kujton ka bërë një status në Twitter në atë kohë, Twitter dhe ai ishte mesazhi që solli ndoshta përplasjen më të fortë. Po, kështu që ka 3 viteve të saj. Hakim ka qenë mbështetëse e Zotit Dumani, ka qenë mbështetëse e prokurorisë së posaçme dhe nuk është as çudi as habi që në ato takime ajo të ishte prezente dhe të takohej me drejtuesin aktual të prokurorisë së posaçme, ku duhet thënë fakti që tashmë ka disa çështje në hetim të rëndësishme. Pra, Elis, më lejo të pyes pak, prokurorët e SPAK do të kthehen nesër pasdite nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ditën e hëm do të jenë në zyrat e tyre. Në leximin tuaj kanë ardhur me një listë ose me një blok të detyrave të shtëpisë që duhet plotësojnë apo kanë treguar thjesht bilancet e tyre çfarë kanë arritur deri tani? Përveç bilanceve, unë mendoj që ato mund të kenë folur dhe për çështjet apo dosjet që janë në hetim. Kemi disa dosje të bushme që janë në hetim, përveç dosjeve që ti përmend aty, pra katër ministrat, pra zotin Beqa, zotin zonjën Xhaçka dhe zotin Sani. Kemi një hetim të dosjes Çezdia,
kemi hetim të lobimit përsa i përket të ishtë lëvizje socialiste për integrim, pra janë disa çështje këto që janë dhe në fazë përfundimtare dhe këto dit mund ketë dhe përfundim të hetimesh, personat të vëndën akuz apo të arrestuar, kjo do jetë, prap do jetë për një vendimarje e prokurorisë. Si pas jush, pa marrë një list nga Departamenti i Shtetit? Nuk mund të them këte, se... Okay. Po, nuk mund të themi këte nëse ka pas një list apo jo, por kam pasur, unë mendoj që kam pasur orientime, kam pasur shkëmbim idesh, kam pasur shkëmbim informacioni, gjithmonë, as prokuroria posaçme nuk e ka mohuar vetë që gjithmonë ka qenë në bashkëveprim dhe në bashkëpunim me ambasadën amerikane, duke shkëmbyer informacione dhe duke marrë ide apo duke marrë të dhëna nga autoritetet amerikane. Kështu që unë mendoj që pas këtij takimi këtë javë ne do të kemi zhvillimet për sa i përket goditjeve të politikanëve të zyrtarëve të tjerë, por dhe të krimit organizuar. Kemi dhe disa dosje të tjera të krimit organizuar, se që ne e kemi, pra këto dosjet, këto kryebashkiakët, Zoti Berisha, e kanë marrë vëmendjen e disa çështjeve të tjera, ku aktualisht po punohet. Kemi pak çështja metamorfoza, janë zyrtarët e policisë, por, Elis, doja të pyesja pak, për herë të parë, s'pak duket se ka kaluar një tjetër fazë, ju keni dëgjuar për një hetim që po kryhet për biznesin mediatik? Arsen, ka hetime, ka media që janë në hetim nga ana e prokurorisë së posaçme. Për çfarë? Si pjesë e grupeve strukturuar kriminale, ka, për pastrim parash apo për abuzime? Ta mbaroj, Arsen. Okay. Ta mbaroj fjalin deri në fund, sepse nuk duhet t'jap detaje shumë lidhur me këtë pjesë pasi çështja sapo janë hetuar, ka media që janë në hetim nga ana e prokurorisë së posaçme, ka hetime që janë duke kryer për kolegë tonë Arsen, dhe pse duhet ta them nuk e them me krenari këtë, po ka kematamorfoza Arsen, ka nuk ka vetëm zyrtar apo zyrtar të lartë policie që kanë dalë në ato përgjime. Por këto do të jenë pjesë e hetimeve. Ka dhe antar të medias. Ka patjetër që ka dhe antar të medias. Kjo do jetë pjesë e hetimeve. Le të presim si do të vijojë kjo çështje, pasi ti e di shumë mirë që aty ka shumë përgjime, ka shumë biseda që janë kryer. Pra, të zbardhen këto transkripte dhe do të shohim se ku do të përfundojë. Pra, ajo që dua të them është që prokuroria e posaçme e themi dhe këtërë, se nuk është puna që po i bëjmë qefin, se po punohet përveç politikës, përveç krimit organizuar, sepse kemi qytete që ka rënë që citën, kemi Elbasanin, Arsen, nga të dy jemi aty kjo ajo zonë dhe... Elbasanin, Shkodra, Fieri... Shkodra, Fieri, pra nuk kemi, nuk po prodhohen më ngjarje kriminale, dhe kjo tregon që është bërë një punë deri diku që janë goditur këto grupe. Pra, po thoja këtë që përveç politikës, përveç krimit organizuar, unë mendoj që edhe media po trembet nga prokuroria e posaçme. Edhe media po trembet, thot kolegu jone Elvis Myrta, ndërsa ne do të kalojmë në pak çaste publicitet për të rikthyer sërish në pjesën e dytë. Është një temë e cila ka mjaft debat, por nga ana tjetër ka dhe një marrëveshje. Atë të riadhësimit juridikisht njihet si termi i të dënuarve shqiptar me vendim formës për që do duhet të riadhësohen në Shqipëri. Ka një marrëveshje ndërmjet dy shteteve, tashmë të nisur edhe nga zbatimi sa e të ratifikuar pak ditë më pare nëpërmjet një vizite të ministrit të drejtësisë atje, zoti Ulcim Manja. Ne do ta ndajmë këtë intervistë me sekretarin e përgjithshëm të ministrisë së drejtësisë, zotin Ismail Shehu. Zoti Shehu, faleminderit që na dhatë mundësi të komunikojmë me shikuesit e Fact Check dhe për të hedhur dritë mbi këtë marrëveshje. Çfarë është, por me një pyetje të parë, a ka nisur zbatimi i saj? Faleminderit zoti Rusta. Po, mund të themi që sot jemi në kushtet ku marrëveshja ka nisur. Pra pas të nënshkrimit ne bëm detyrat tonë të shtëpisë, pilotuam dy raste praktike për të parë dhe teknikisht se si do implementojmë marrëveshjen nëse do kishte pengesa të nivelit teknik apo ligjor etj. Etj. Dhe sot mund të them që një transferim është realizuar, pra i dënuari shqiptar që vonte dënimin e tij në Mbretërinë e Bashkuar aktualisht është transferuar dhe ndodhet në JVP-n tonë. Dhe ndërkohë kemi edhe rastin e dytë i cili është pothuajse i përfunduar. Jemi në situatën kur pritet vendimarrja e gjykatës, pastaj për të vijuar me procedurën e transferimit.
E kemi sjell një shqiptar të dënuar në Britani në burgjet tona, por mund të ndajmë pak, ndoshta edhe për ata të interesuar, nëse do duhet vin apo po mendojnë të vin, pasi me sa di unë është edhe një pëlqim që duhet t'jepet nga çdo i dënuari, po për te pëlqimit, cilat janë kriteret e përzgjedhjes një dënuari? Është mosha, është kushtet ekonomike, është vullneti i tij, është e përzgjedh Britania për ta larguar apo e përzgjedhim ne për ta marrë? Atë realisht kur është hartuar marrëveshja bazë, është ratifikuar nga parlamenti në vitin 2021, dy ka qenë kushtet. Një ishte pëlqimi i vetë të dënuarit dhe e dyta ishte pasja një urdhri deportimi nga gjykatat angleze. Pra nëse dënimi shoqëroi me urdhrin deportimi, automatikisht ai ishte subjekt i cili mund të transferohej në Republikën e Shqipërisë. Megjithatë ne shkuam përtej kësaj, arritëm sot në shkruajmë një marrëveshje teknike me spalve pikrisht për zbatuar marrëveshjen e madhe 2021-shit dhe marrëveshja teknike ka ngritur dy komisione, një nivel le të themi politik bëri dhe tjetrin teknik. Këto dy komisione janë pikrisht ato komisione që dakordsojnë transferimin e dënuarve. Dhe për te këtyre dy kriteve, pra që është urdhri deportimit apo pëlqimi, ne kemi rënë dakord që prioritet mes gjithë atyre dënuarve shqiptarë që janë sot në burgjet e Britanisë së Madhe, prioritet do kenë ato që kanë fëmijë të mitur në Republikën e Shqipërisë, ato që kanë prindër të moshuar në Republikën e Shqipërisë, ato që vuajnë nga një sëmundje që e bën të tillë nevojën për të kthyer në Shqipëri për qen afër familjeve të tij, edhe për ato që janë në kushte ekonomike të rënda. Pra këto janë katër pika që nuk kanë qenë marrëveshën bazë, por që janë shtuar tek teknikisht, mes dy grupeve, dy palëshe britanike dhe shqiptare, janë dakord që mes morisë atyre që mund të kenë dëshirë apo kanë urdhër deportim për të kthyer, prioritet do kenë to katër raste që sapo u parashtrova më lart. Zoti Sheu, nëse një i dënuar vjen në Shqipëri përveç rrobave, veshjeve ose sjelljeve personale, a vjen teknikisht ose proceduralisht edhe me arkivin e tij apo me CV-n, me dosjen penale, me fashikullin ose me vendimin? E them këtë për shkak se kur transferohet dikush për të futur në burg Shqipëri, duhet të ketë një vendim. E nga ana tjetër duhet të ketë edhe një CV. Sepse do të aplikohen ligjet shqiptare këtu për atë. Se ai mund të bëjë një krim, mund të sillet mirë. Por e them këtë se mund të ketë një amnisti nesër pas nesër. Do të fitojnë këta që vinë nga Britania ose nga çfarëdo lloj burgu, se nuk është se na vinë vetëm nga Britania. Është qartë. Realisht çdo transferim në gjuhën teknike quhet njohje vendimi. Pra, gjithçka ka bërë atje dhe vendimi që është marrë në Angli, shkon në prokurit përgjithshme nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë, zbret në prokurit e jurisdiksionit përgjithshëm dhe pastaj kalon në gjykatë e cila njeh vendimin atje. Krye gjithë procesin në kupton dhe transferimin e gjithë dosjes. Pra që tek vendimi penal që ka marrë në Angli, që tek dinamika e dënimit që është pikrisht ajo që kërkuat, pra kush është personi, për çfarë dënuar, çfarë sjellje ka pasur, sjellur mirë, keq, ka pasur problematika, ka marrë masa disiplinore gjatë kohës vujtjes dënimit e kështu me radhë. Pra dosja është e plot me çdo të dhënë që është e domosdoshme për të identifikuar subjektin që po vuan dënimin dhe dinamikën e dënimit, pra sa ka vuajtur, sa jo, sjellën çdo gjë tjetër në mënyrë që edhe njofja konvertimi i dënimit bëhet sa më e saktë nga gjykatat tona. Dhe për të përgjigjur të pyetjes dytë, po transferimi i dënuarit bashkë me dosjen potencialisht i bën dhe këto subjekte të një amnistie në rast pra, të ligjit shqiptar. Çfarë do të ligje? Patjetër që po. Prandaj është njohje vendimi. Ju e vizituat Britaninë, vizituat burgje, por nga ana tjetër përgjatë në shkrimin e marrëveshjes, qoftë edhe shtojcës teknike, keni arritur në një shifër sa është numri i dënuarve shqiptar që ndodhen atje? Dhe në këto burgje, si ishin kushtet? Shikon, e patëm rastin që në vizitën Britaninë e Madhe bashkë me ministrin dhe drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, të bën jo vetëm takimet formale, pra me homologun e ministrit dhe me... Ne na intereson shumë takimi me të burgosurit shqiptarë. Burgun më të vjetër të Londrës, Pentonville që ose zgabohem, ku kishte dënuar shqiptar. Dhe patëm rastin që takonim jo vetëm administratën e burgjeve atje, po dhe dënuar shqiptar për të pyetur për kushtet, për nevojat, për sjelljen e kështu me radhë. Deri tani mos gaboj janë diku ke 1500-1600 dënuar në gjithë sistemin e burgjeve të Britanisë, nga 90.000 dënuar që ka total Britania, që janë duke vuajtur dënimet atje.
ne kemi rënë dakord të transformojmë 200 nga këto 1500-1600 dënuar. Shiko, nuk jam personi më adapt për të folë për kushtet dhe si ndjen burgosur aty, se normalisht duhet pyetur ato. Megjithatë ditë them që Britania është i vendi i madh që ka rregulla të forta, ka dhe traditë gjatë në këtë çështje, kështu që standardet dhe mënyra se si trajtohet burgosurit nuk diskutohet. Tani ka pak knejtësi patjetër. Ne shkuam ta batëm takimin te ambasadë, të folëm dhe sy për sy dhe me të burgosurit brenda Hamburg, dhe jam dakord që minimalisht me disa gjëra të vogla që ne të kemi mundësi nëpërmjet ambasadës, pa dërgimi librave në shqip apo materialeve të tjera për t'i mbajtur në korrent me situatën në Shqipëri apo dhe për t'u ofruar një farë asistence sociale, të realizonin, do ato që shumë të hapur për të bashkëpunuar në këtë formë. Ok, më lejoni ndalem në pyetje tjetër. Në fakt ndërmjet 1600 ka civit ndryshme, profilet ndryshme, mund të ketë vrasës, mund të ketë trafikant, mund të ketë shfrytëzues të femrave për prostitucion, është një kategori e gjërë veprash penale, po do vinë gjithë këta këtu? Nuk do vinë gjithë, e para du të bimë dakord që... Do vi një që është i dënu me burg për jetë në Angli, do vi një që është i dënu për terrorizm, nuk din nëse kemi për terrorizm në Britani, po për trafik droge masivisht duhet kemi. Atë ditë them që në 200 të burgosur në Britaninë e Madhe që do kthehen në Shqipëri, pa tjetër do kesh gjithë tipologjitë e krimeve. Pra duke nisur që nga vjedhja e thjesht, e deri tek trafiku i lëngëve dhe narkotike. Për momentin kemi marrë deri tani 40 dosje, por ajo që ditë them të sigur, pasi këtë e kemi dakordsuar me palën britanike, është që asnjë i dënuar me burgim përjetshëm në Britaninë e Madhe nuk do të transferohet në Republikën e Shqipërisë. Pra kjo është përjashtuar nga marrëveshja. Kto janë automatikisht të përjashtuar, edhe për shkak të ndryshimeve me sistemeve ligjore, se sa vuajnë efektivisht të njëjtën para se të kenë mundësinë të lirohen para kohe me kush në Shqipëri dhe sa në Britani. Pra për shumë arsye është negociuar dhe është ndakord që të burgosurit me dënim përjetshëm nuk do të transferohen rubrikën e Shqipërisë. Dhe e dyta është që dakordsuar me palën britanike është që Ministria e Drejtësisë në çdo rast do rezervojë të drejtën që t'i thotë jo personave apo subjekteve të caktuara. Tipikisht bëhet fjalë për ato që janë me një profil të lartë apo me rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore. Në këto raste, ne rezervojmë drejtën dhe themi jo, sinë dikë tjetër, ky nuk transferohet. Përzgjedhjen e bën Britania profileve apo ju sjell juve një blok dhe thotë përzgjidhni mes këtyre? Tani Britania ka mbi 200 dënuar me urdhra deportimi apo që ka dhënë pëlqimin e tyre. Ato propozojnë sillin dosje të zyrtarisht, ne verifikojmë aspektet formale, plotësojmë kriteret, mungojnë dokumentacione të tjera të tjera dhe në fund bëjmë ne vlerësimin ton. Ato subjekte siç ju thash që kanë një profil shumë të lartë dhe kanë një rrezikshmëri shumë të lartë shoqërore, me gjasa, kemi thënë jo dhe do u themi jo. Ju pa dhe mundësi të kishit kontakte drejt për drejta, një vizit aty, keni listat e këtyre 200 që janë me urdhër deportimi, 20 dosjet e para kanë ardhur, po gra e vajza ka? Sepse flitet gjithmonë për çuna dhe Londrës, po... Jo, realisht falenderoj për këtë pyetje, sepse kjo... kam përshtypjen që mund të kemi edhe gra e vajza që do të ishte mirë të përfitojnë nga kjo marrëveshje, nëse japim pëlqimin e tyre. Shikon, ne patëm rastin në vizitën atje që të merrim informacion sakt nga pala britanike. Unë ditë them që aktualisht janë 11 të dënuara femra në që po vuajnë dënime e burgim në burgjet e Britanisë së Madhe dhe 7 që janë dënuara me shërbim prove. Pra 18 totali. 18 totali, po 7 janë efektivisht thuash në qeli dhe jo me detyrim paraqitje apo shërbim komunitetit të tjerë të tjerë. Realisht marrëveshja qoftë ajo 2021 të ratifikuar nga parlamenti, po dhe teknike në shkruar nuk ka bërë një dallim mes dënuarve femra dhe meshkuj. Implementimin e marrëveshjes e monitoroj me këto grupe që u thash pak më përpara dhe kjo do të jetë një nga ato që si thuash që hyn në preferencat. Pasi nëse një e dënuar femër ka dëshirë të kthehet, pa tjetër du tjetë në ato që mësia. Du të trajtojt me prioritet në raport me dënuarit me shkoj. Pra e sa vizituat kushtet e ambjendeve të përbashtat, menzës, kushtet higjeno-sanitare, si ishi në këtë qofte në Phantomville ku ju ishit në burgu më të vjetër? A ishe burgu... Nuk e di kush është burgu më i vjetër Shqipëri, kam përshtypjen është burgu i spaqit që ndoshta s'është më funksional, po... I kemi gjithë tipologjitë, si që kemi Reçin dhe Firin që janë bugje të reja dhe të bëra me fondet të BE-së dhe realisht me standarte shumë të larta, kemi dhe ato bugje që janë të ish regjimit komunist dhe... Si burgu Burrelit, ka I Burrelit që janë me kushte jo optimale. Njëta situatë është
jo në këtë nivel, po dhe atje ka edhe buxhet cilësi shumë të lartë, ka dhe nga ato që për shkak të viteve të ndërtimit nuk kanë amortizimin. Kanë amortizimin e tyre. Megjithatë, ajo që nëse nuk ka sens që të reklamoj kush është më i mirë dhe më i keq se nuk bën sens kjo gjë, por unë di të them që edhe për shkak të numrit dënuarve që në Angli janë 90,000, ndërsa në Shqipëri janë diku ke 5,700 të dënuar të paraburgosur, raporti i stafit personel burgjesh apo punonjë social në ndihmë të të burgosurve është shumë më lart Shqipërisë sesa Britaninë e Madhe. A dhe kishte më shumë mbi popullim? Ka më shumë mbi popullim. Për raporti policë burgjesh në raport me të dënuar është më i ulët. Dhe si përkthehet kjo? Në fund ditës po i dënuar, ajo që ka rëndësi ka dita se si shkon. Tek ne, duke pasur këtë raport lart, ne kemi mundësinë që t'u japim dhe më shumë orë ajrimi, edhe më shumë aktivitete sociale, aktivitete së natyre. Jemi më fleksibël. Jemi më fleksibël, sepse kemi më shumë numra raport polici, burgje dhe staf tjetër dhe të dënuar. Okay. Zyshe, para se ta mbyllim blokun përsa i përket situatës burgosurve e burgjeve, administrata atje shqiptare, si trajtonte? Pra jemi ka jo grupi i krimit apo i kriminelve të frikshëm e të rrezikshëm apo jo realisht se krahasuar nga numri 90,000 me 1,600 është shumë e vogël. Raporti është shumë i vogël. Edhe nuk duhet të përzihem në çështje që janë mund të han diskutim politik, po realisht është folur, po ju patët mundësi të jeni edhe me stafe politike. Takoni gjyqtar, magjistrat. Takuam diku ke 18-19 të burgosur shqiptar, takuam dhe profesorë edhe të Parlamentit Britanik, edhe të Gjykatës së Lartë, edhe të Ministrisë së Drejtësisë. Nuk janë realisht, pak të në optikën tonë, nuk janë problematik apo në atë nivel si që përshkruhen në një rëndom nga media. Janë burgosu normal që për arsyet të ndryshme në një moment caktuar jeta i ka çuar në konflikt me ligjin. Ato që takuam në atje, ishte tipologji të dënuar për trafik droge, apo për vjedhjet e tjera, po jo në kuadrë të grupeve strukturuara apo të organizatave të mëdha kriminale që bëjnë namin atje, pra nuk diskutohet për këtë gjë. Më lejoni të ndalem në një tjetër temë, kanë hedhur për konsultim publik një draft që prek aspektet të mjekësisë ligjore, e njohen shumë pak si një institucion brenda spitalit, por shumë i rëndësishëm edhe në sistemet e drejtësisë mjekësie ligjore. Pra bën ekspertiza, bën analiza, jep shkakun e një fataliteti që është vendimtar për një vendim drejtësie. Pse kemi ardhur në nevojën e ndryshimit të ligjit? Është ligji vjetër, është ligji bërë me gabime, apo eksperienca ka treguar dhe sistemi i ri i drejtësisë edhe reforma ka treguar që ka nevojë për ndryhyrje edhe në këtë ligj? Po, të falenderoj për pyetjen realisht, sepse e kemi hedhur për konsultim publik dhe realisht presim që të marrim input, jo vetëm nga ministrit e linjës, jo vetëm nga organet e zbatimit ligjit, prokurori, gjykata, po nga gjithë realisht. Nevoja erdhi pasi aktualisht gjithë sistemi mjekësisë ligjore operon me një vendim qeverie të vitit 2003. Pra jemi 20 vite që ky lloj shërbimi operon me një vendim të bërë shumë kohë para. E kanë lënë qëllimisht kështu apo është harruar? Edhe mund të jetë harruar, edhe nuk ka pas peshën që duhet këtë realisht, sepse për nga tipologjia e punës, nuk do njëri të merret me atë gjë. Është një punë e rëndë, është një punë me shumë ngarkesë, jo vetëm fizike, por edhe emocionale, se kuptohet se çfarë. Është punë me përgjegjësi. Edhe me përgjegjësi ekstreme, pasi një akt ekspertimi bën diferencën mes një fajësie apo pafajësie. Dhe është lënë gjithmonë diku në hije atje si në harres. Plus në 20 vite realisht janë paraqitur probleme të mëdha që në aspektin infrastrukturor, në aspektin e ngarkesës së punës dhe në aspektin e pagesave. Sot jemi në situatë ku pas ka shumë viteve, për shkak natyrës së punës, po shkon drejt një shërbimi në zhdukje. Pra nuk është një profesion që i kërkojnë njerëzit. Ato mjekë të rinj nuk duan të shkojnë mjekësi ligjore, duhet të shkojnë vende të tjera, sepse shpagesa më e mirë, puna është më e lehtë kështu në radhë. Dhe ishte imperative dhe ka qenë një nga ato, si thua, objektivat kryesorë të Ministrisë së Drejtësisë që këtë shërbim ta ngrenë atë shërbim të ku është, që mos e çojmë drejt zhdukjes, po ta çojmë drejt riporteritjes dhe ofrimit të shërbimi sa më sigurt. Në fakt sot mjekësia ligjore ka institucione që ndronë në Tiranë, duhet të kishte edhe në porrethe, po vetëm kryeqytet funksionon. De facto është vetëm në kryeqytet. Edhe pse një ngjarje mund të jetë, po them, në Durrës, në Vlorë, në Sarandë, do duhet të shkojnë mjek nga këtu, të merren provzat. Është vetëm kryeqytet, pasi
Deri më sot nuk është arritur gjendja gjuha me Ministrinë e Shëndetësisë për të patur një varësi dy fishe të tyre morgjeve. Me ligjin e ri, besoj se e adresojmë dhe e zgjidhim këtë çështje. Faktikisht morg kemi vetëm në Tiranë, pasi është i vetmi morg ku kemi realisht një varësi dy fishe mes Institutit Mjekësisë Ligjore dhe QSUT-s. Dhe duke patur varësinë dy fishe, ne kemi mundësi që të realizojmë investime drejt për drejta në infrastrukturën, kapacitete e kështu me radhë. Jashtë QSUT-s nuk ka. Parashikon që do të ketë morg edhe në qytete të tjera ose ndoshta rajonale? Po, parashikon që do të ketë edhe nëpër rajone, edhe nëpër spitale rajonale, gjithmonë në varësi dy fishe, pasi do jetë edhe shëndetësisë edhe drejtësisë. Po duke ngritur një vel ligji, besoj zgjidhë këtë problematik. Dhe do kemi mundësi që kuptohet nuk është diçka që zgjidhet brenda vitit, po do na hapet rruga që ne kemi mundësi reale të investojmë për morgje rajonale që mos kemi pastaj nevojën të marrim mjez nga Tirana dhe të shpëndajmë katër anët e Shqipërisë me një kosto shumë të lartë për të ofruar shërbim të tillë. Ndoshta edhe me vonesë në një akt ekspertime. Realisht është i vetmi shërbim që janë të mbi ngarkuar në ekstrem njerëzit, pikërisht sepse ka afate procedurale që janë detyruar dhe këto njerëz punojnë ditë natë pa pushim në mënyrë që të kapin afatet procedurale. Tek afatet procedurale flitet edhe për vonesa. Vetë ekspertë mjekologjor thotë që procesi betimit para gjykatës ne na vonon shumë, shtyrja e seancave gjyqësore na sjell vonesë, duhet punojmë në laborator, detyrohemi të shkojmë në Durrës, në Tiranë, në Vlorë, në Fier ku është gjykata. Si do ta zgjidhni ju këtë? Keni folur edhe ju në relacion që betimi para gjykatës sjell vonesa. Sjell jashtë masë vonesa dhe mbi gjitha sjell dhe kosto. Pasi do ta marrësh mjekun ligjor, do ta marrësh nga Tirana dhe do ta çosh në Konën e Shpol, në Tropoj, në Kukës, në Fier, kudo që është nevoja. Dhe çuaja e tij ka kosto, harxhohen orë pune, harxhohen burime njerëzore dhe gjitha këto bëhen thjesht për një aspekt tërësisht formal. Pra thjesht për të paraqitur para gjykatës dhe për të thënë që po betohem që do bëj ekspertizën në mënyrë të paanshme, të pavarur, në mungesë të konfliktit interesi dhe kështu me radhë. Realisht kjo çështje ka lindur për shkak se detyrimi betimit para gjykatës është detyrimi përcaktuar në Kodin e Procedurës Civile dhe në Kodin e Procedurës Penale. Ndërhyra në këto kode nuk është e thjeshtë, ma beso, pasi jo vetëm se është thjesht, por kërkon edhe 3/5-tat. 3/5-tat dhe kërkon qofse ti do t'i futesh procedurave, që për nga natyra janë ligje shumë komplekse, është i punë që zgjat shumë kohë. Ne jemi përpjekur dhe kemi dy opsione që shumë shpejt doja parashtrojmë dhe Këshillit Largjyqësor pra dhe gjykatave prokurive dhe në optikën tonë për të bërë një ndryshim cilësor në këtë punë, pra për të kapur afatet dhe për të ulur kostot, ne kemi sugjeruar që ose pra gjithmonë duke marrë dakordsinë organeve drejtësisë, ne betimin ta bëjmë me akt të shkruar dhe të firmosur nga mjeku ekspert ligjor që do bëjë ekspertizën dhe të dërguar zyrtarisht nga Instituti Mjekësisë Ligjore, ose opsioni i dytë është që betimi të bëhet, po të bëhet në formatin online. Nuk është gjë e fshehur, përkundrazi, sot paktën ekzekutivi po shkon drejt digitalizimit çdo lloj shërbimi. Pra, në këtë epokë është minimale që ti të bësh një betim online para gjykatës, para palëve, futesh online, paraqitesh kush je si dhe bën betimin. Prandaj ne kërkojmë të bëjmë gjuhën. Kodi të thotë betim, nuk thotë prezencë fizike të jetë thuhet në praninë të palëve, por prania pastaj është për interpretim. Prani fizike që të jemi të dy bashkë, si jemi tani këtu, apo prani duke patur me një videokonferencë ku konfirmohet se ti je personi në fjalë dhe ti do marrësh detyrën e ekspertizës mjekologjore. Okay. Janë opsione, por patjetër do duhet dakordësia e Këshillit Largjyqësor, Këshillit të Prokurisë, Prokurisë Përgjithshme, gjykatave, prokurorëve pra, të kështu me radhë. Zgjidhja që ju sugjeroni ose keni në tryezë është betim formal fizik me letër e shkruar si një deklaratë dhe nga ana tjetër betimi online. Po. Kto janë dy opsione që do na thuash do e shmangshin detyrimi për të futur dhe për të prekur dhe janë nga e para. Për që në gjdo në gjykat ose për të prekur kodin që ndoshta ja u jep apo jo opozita votat. Nga nga tjetër, lejon të pys pak mjekësia ligjore masivisht e kë situata e pandemisë COVID-19 mori një fokus, mori një vëmëndje, qoftë edhe për mirë apo për keq, edhe të ka ato pamjet e trupave nga mbi nga kesa, por sa është fatura sot, sa është kosto një ekspertimi për një fatalitet ose ekspertimi për treguar nëse është apo jo përdorues si lëndës narkotike një shtetas, një individ për te, sepse një pjesë tjetër e bën e laboratori policisë shkencore, por mjekësia ligjore bën këto. Shiko, ditë them që janë shumë tulta dhe janë disproporcionale në raport me punën që bëhet. Tarifat janë të miratuar në vitin 2006 mes Ministrit të Drejtësisë dhe Ministrit të Financave, mm-hmm. Mjudhe përbashkët,
dhe nga viti 2006 nuk kanë lëvizur më. Zoti Manja do t'i lëvizi? Tani kjo nuk është bërë një vlerësim konkret aktual i kësaj gjëje, por në programin analitik për vitin e ardhshëm është parashikuar që të bëhet një vlerësim i kostove të ekspertimit. Pasi tipikisht për një akt penal tarifa është diku ke 10.000 lekë të reja, për një civil 5.000. Po llogarit diçka për të bërë një autopsi, në varësi se do e bësh tek IML apo do e bësh në terren, dhe në varësi gjendjes së të ndjerit, duhen realisht diku mes 5 orë dhe 15 orë intensive të një mjeku. 5 dhe 15 orë punë, pa llogarit punë intensive. Vetëm agregent ose pajisje që mund duhet. Duke futur dhe pajisjet laboratorike të tjera të tjerë, është një punë kolosale. Dhe ato tarifa realisht janë shumë të ulta. Dhe në fund ditës tarifat janë të tilla që shkojnë në buxhetin e shtetit. Ideja është që po të kemi tarifa adekuate, do kemi mundësi që ato lekë që vinë brenda IML-s të reinversohen në infrastrukturën dhe në shërbimet. Kush e paguan këtë faturë? Taksat tona apo e paguan taksat tona udhëzimi? Ai që gjendet, ai që kërkon aktin ekspertimit, pra policia, gjykata, prokuroria, avokati i popullit, madje edhe vetë qytetarët, pa shkuar nëpërmjet këtyre instancave mund ta kërkojnë vetë. Në këtë rast tarifa po zgabohet diku ke 40.000 lekë treja. Por është dhe opsioni, aktualisht po flasim, që të kërkohet një ekspertizë mjekurigjore nga IML-ja, drejt për drejt nga subjekte private. Teksa flisim për reformatimin e ligjit, ndryshimin ndoshta dhe i tarifave, aty flitet mos gaboj edhe për këtë ekspertin e licencuar privat? Nuk, me sa di, nuk ka drejt tani diçka për ekspert licencuar privat, ka fut disa nocione ligjiri, ka normuar, pra ka fut dhe ekspert e jashtëm, le të themi. Ekspert e jashtëm është kur duhet një ekspertizë shumë e veçantë që vetë IML-ja nuk e disponon, pra një profil të tillë mjekësor që ne nuk e kemi brenda stafit tonë të brendshëm, ti patjetër kontrakton me një të jashtëm dhe ai vjen e jep për shkak cilësive ti intelektuale vjen e ofron shërbime që ti ke nevojë, pra vetëm rastet kur ty të mungojnë. Kjo është një procedurë normale, standarde që bëhet kudo, dhe edhe ne operojmë, ligjiri e normon dhe regulon më një detajuar se si meren, si kontraktohen dhe qa ofrimi shërbë. Varsia nuk ndryshon, do tjetë sërish me Ministria Drejtësisë, po godina do ndryshoj, do tjetë, po aty janë kushtet, apo do të ketë një investim total në mjekësia ligjore? Godina do jetë aty ku është, ne tani që flasim, jemi në mes të procedurës së shtimit të një katit e IKML-ja. Qëllimi kryesor ka qenë zgjerimi i laboratoreve ekzistuese dhe krijimi i laboratoreve të reja, pasi dhe numri i akteve të ekspertimit është në rritje nga viti në vit. Edhe për këtë arsye realisht me kapacitetet aktuale është e pamundur. Besoj realizohet kontrata brenda vitit dhe vitin tjetër fillon puna për të shtuar një kat në godinë ekzistuese të IML-s që besoj zgjidh problemin e laboratorit. A do të mbyllet me amnisti viti 2023 apo do të mbyllet Vit elektoral që pengon të umbyllë. Shumë e qartë, nuk është një sekret. Ministri Manja ka deklaruar publikisht që ne po punojmë për një amnisti. Po punojmë që para verës për atë punë, Po kini parasysh që ligji i amnistisë është tipikisht një ligj që ka shumë djeshmëri. Shifet me shumë kujdes, jemi në fazën finale dhe besoj brënda këti viti ne do e kemi të depozituar në parlament një ligj për amnistin. Qoftë penale, qoftë amnistin nga ndjeka penale, që janë dy nocione të ndryshme, po që përfshin ligjin e amnistisë. Pastaj miradon si miraton parlamenti, së është më punë e juaj. Besoj që dhe parlamenti do amnistoj, është i punë e mirë, nuk është era parë që bëjmë amnistit tillë. Jo, ka vite që zbohet një amnisti e përgjithë. Ka disa vite që nuk bëhet, por amnisti kemi mbi 4-5 amnisti që janë bërë paktën këto 20-30 vitet e fundit. Kështu që nuk është asgjë re, kemi shmangur dhe vitin elektoral që mos të ketë... Se lejon kodi edhe. Nuk e lejon kodi, po as nuk donim që të hynim në këto debatet të natyres politike që danë jashtë teknikës, është realisht një nevoj, ka aspektin human të vetin, kuptohet, pa ato njës që kanë ezaruar, kanë kryer pjesën dërmuese të dënimit të jepit mundësi i dytë, fokus dhe duha them paraprakisht do kenë gradë detmiturit, pra synimi është që këto t'i kemi në rrisht partë personave që do përfitojnë nga amnistia, edhe e dyta që du të them është që do ndihmoj shumë edhe në reduktimin e stokut, jo vetëm me lirimit të shtretërve në përburgje, pra se jemi në kapacitete drejt limitit, por edhe në reduktimin e stokut pranë prokurive dhe gjykatave. Pra amnistia, sidomos pjesa ndjekës penale, ne synojmë ta bëjmë të tillë
që edhe prokurorët dhe gjykatat të lehtësohen jashtë mase shumë nga ngarkesa që. Edhe ata që janë shmangur drejtësisë? Ato që janë shmangur drejtësisë absolutisht në asnjë rast nuk do amnistohen, e kanë të shkruar zezmit bar tek drafti që kush i shmangur drejtësisë nuk është subjekt amnistisë. Ju faleminderit zotë. Faleminderit, kënaqësia ime.